funcționează n-ai coșul. Când ești mil, fa se schimbă, fa pe avion. Ne vedi. Kalim shumë bukur, shumë mirë. Ina apo presidenti apo kush do që tjetë, kjo është treg i hapur dhe liberali dhe sonja i përmën në skuqimi. Kërkesa dhe oferta për në meritojnë një standart më të lartë, me siguri, po këto janë çmimet të cilët i ofrojnë bizneset kosovare në Kosovë. Në Kosovë nuk ka çmim ekonomik për shkak konkurrencës që është menimi e sa pikat karburantit. Verifiku, nuk jëmë titue për të posë natë e namën kur s'ka funksionu. Mai probleme u kthim rrava. A kemi ngritë çështën e rregullatorit që po rregullatori u lansua kënd se shoqata naftarëve dhe nafta në Kosovë po shitet 30 cent më shtrejt se në region. Kjo nuk qëndron, është e kundërta. Kjo na detyroi neve sot që ta bëjmë këtë konferencë, qytetarët njoftohen se me çfarë çmimi po furnizohen këtë region. Në regionin përgjësi janë matë shtrejt përveç Macedonia. Do të thotë, ne jemë matë lirë në region përveç Macedonia, se Macedonia e ka akcizën 26 cent. Te ne akciza e dizelit është 36 cent, dërsa e benzinës 38. Në region jemi matë lirë përveç Macedonia, e cilja e ka 10 cent. Qmimin akcizës do me thonë matë ullëtë. Një për kërkesa të moqme ka qenë regulatori, sidomos a i pyti me përgjësit plot për ligjin e naftës, pse nuk ka kalu deri më tani, na premtoj se do të kalon sa më parë, na e patëm edhe kërkesa tjetër ka qenë kyqja në rrugë, që vetëm i shtetë në pagujmë kyqje enorme shtrejt. Çmimet në përgjësi, po në përjo thamë se faktorët të cilët ndikojnë përformimin ose që morin si element, përformimin e çmimit i kemi mbi 15, nuk është vetëm çmimi i furnizimit ose i bursës, aja është ne, i cili ne në Kosovë kemi aksizën e kemi të limituar gjithmonë fikse 36 cent është për naft, 38 është për benzin. Ne kemi licencat të cilat të vetmit në region, po dikun besojnë bot, që gjdo vjet licencat jepen, gjdo 2 vjet jepen licencat. Jo vetëm në pikat, po kemi licencat për transport, për deponim, për deponi, për import, për gjitha, mandej, kemi, shka kemi, kemi për kyqen rrug, që në vetëm ne, dhe me thonë, jemi pa drejtësisht dëmtumë, kyqen rrug do të mështinë në qmim që e mërë shteti, në asod këtu ju betohemi, që kur nuk ka marveshje, kur nuk ka marveshje dhe prej këtu eftojmë, autoritetin e konkurencës që ashtë, që letë hullëm të ditë e natë, saj përket që është e shmimin nëse ka barveshje. Me pos informatat e duhura kur jep një raport për naftën. Për shumë në shpesh e rështë në media, jep një shmimin e barilit, që ka qdolar, ka ra aty. Shumë rol ose as pak nuk e shë raportin, që njëtin raport duhet me cik edhe raportin e euros me dolar në kodrë që ati lojmi. U mirisht kishte me qenë që ajë gazetarë, që pretendon të merët me këtë lami, me ardhë, qoftë e unë, qoftë e latë, ose të një kompani, një avdit me po si formohet qmime.